Një aksident rrugor është regjistruar në lagje nëmër 18 në qytetin e Durësit. Një mjet tip kia me targa dërën 56-69D ka përplasur një qytetar që lëviste me biciklet duke e lën të shtryrë në rrugë, por fatë mirësisht pa i rizikuar seriosisht jetën. Dretu e si mjetit largohet me shpetsi nga vendjarja dhe pak metra më largë përplas një tjetër mjet në antë rrugës. Policia është vënë në ndjeket autorit dhe mësohet se e ka vënë atë në pranga. Ajo është duke punuar për zbardhe në plotë të njarjes dhe jetimin e motejshëm të saj. Qytetari lënduar nga kjo aksident ka pësuar disa dëmtime trupore dhe ndodhet jashtë rezikut për jetën, dërsa makina e përshirë në aksident është dëmtuar në disa pjesë të saj. Qytetarët e lagjes nëmër 8-10 ankohen për makina që lëvizin me shpetësi në këtë zonë pa undaluar nga askush, ndërko që jeta e tyre është vënd disa herë në rezik për shkak të aksidenteve të këtiloj. Ata kërkojnë patrullimin më të shpesh në këtë zonë të forcave të policisë të qarkullimit rrugor për të bërë kontrole dhe për të marrë masa për para ndalimin a aksidenteve tragjike. Vetëm një muaj më parë në qëndër të qytetit u registrua një aksident i rënd me pasoj vdekjen dhe plagosje në rënd të dy shtetasve që kaloni në rrugën trektare në qëndër të dursit.